Pjesëmarrësit në seancë e vonë theksin tek sfidat e përbashkëta të rajonit dhe nevoja e angazhimit amerikan. Kryetari i Komisionit, Demokrati Eliot Engel, tha se Ballkani ka shënuar përparim, përfshirë Kosovën dhe Bosnjë-Hercegovinën. But while we did so much good, megjithëse kemi bërë aq shumë, ende mbeten çështje të pambyllura jo vetëm në ato dy vende, por në gjithë rajonin, gjë që kërkon udhëheqjen amerikane dhe bashkëpunim më të ngushtë me partnerët evropian. Një nga këto çështje është marrëdhënia mes Kosovës dhe Serbisë, dhe kongresmeni Engel thotë se në thelb të saj është njohja e Kosovës. It's time for Serbia to move on. Serbia duhet shoh përpara, Kosova është e pavarur, nuk kthehet më kurrë. Sinqerisht, bllokimi i njohjes së Kosovës nga vendet të botës dhe antarësimi të saj në Kombet e Bashkuara veçse pengon Serbinë, sepse kërkesa e saj për tu antarësuar në Bashkimin Evropian nuk do të miratohet derisa ta njohë Kosovën. Madeleine Albright, ish sekretare amerikane e shtetit, tha se politika e jashtme e administratës së re drejtuar nga Joe Biden për Ballkanin duhet mbështetet tek bashkëpunimi me BE-n. The United States and the EU to work together. Shtetet e Bashkuara dhe BE-ja duhet punojnë së bashku për të mbështetur iniciativat që ndihmojnë Kosovën, Bosnjën dhe të tjerët që të krijojnë lidhje ekonomike me Evropën dhe fqinjët, ndërsa inkurajojnë gjithashtu reformat e nevojshme politike. Zonja Albright tha se Kosova duhet njihet ndërkombëtarisht përfshirë të bëhet antar e OKB-s dhe theksoj se ky antarësim nuk duhet të bëhet subjekt i vetos nga Beogradi. Daniel Server, profesor në Universitetin Johns Hopkins, tha se presidenti i ri Biden në konsultim me evropianët duhet të shpallë një vizion të përbashkët për Ballkanin. A i tha se në lidhje me dialogun mes Prishtinës dhe Beogradit, synimi kryesor amerikan duhet jetë njohja e ndërsjellë. President Biden and Chancellor Merkel. Presidenti Biden dhe kancelarja Merkel duhet ta bëjnë të qartë këtë qëllim dhe të bëjnë presion ndaj antarëve të BE-s që nuk e kanë njohur Kosovën, që të deklarojnë se do ta njohin Kosovën jo më vonë se Serbia. Antarësimi në OKB do të kërkojë që amerikanët të bindin Rusinë dhe Kinën të mos vendosin veton. Janush Bugajski, ekspert në Fondacionin Jamestown në Washington, tha se e njohja e ndërsjellë mes dy vendeve është zgjidhja e vetme e qëndrueshme. Zoti Bugajski tha se takimi në Shtëpinë e Bardhë riangazhoi Washingtonin në dialog, por the US cannot simply focus on economic linkages. SBA nuk mund të përqendrohet thjesht tek faktorët ekonomik dhe të neglizhojë vendimet kryesore politike dhe diplomatike. Marrëdhëniet ekonomike nuk do të normalizohen nëse marrëdhëniet politike dhe diplomatike mbeten anormale. Republikani më me peshë në komision, Michael McCall, tha se populli i Kosovës meriton të jetojë në një vend plotësisht të pavarur dhe demokratik. Ai shtoi se Serbia duhet të demonstrojë se e sheh të ardhmen e saj në perëndim dhe se duhet të distancohet nga Rusia dhe Kina. Unfortunately, while the United States and its European allies, për fat të keq, ndërsa Shtetet e Bashkuara dhe aleatët e tyre evropian përpiqen të ndihmojnë Ballkanin perëndimor që të ndërtojë një të ardhme më të sigurt, më të begat dhe demokratike, regjimi Putinit po ndjek një program me synime shkatruese, duke krijuar ndasi dhe duke nxitur tensione etnike. Ish sekretarja e Shtetit Albright tha se ndan shqetësimin për rolin e Rusisë. Panelistët dhe antarët e komisionit shprehën gjithashtu shqetësimin për ndërhyrjen e Turqisë në rajon dhe më gjerë në politikën e jashtme. Profesor Server e pranon se presidenti Biden do të ketë probleme më të mëdha se Ballkani, por shton se pak rajone në botë premtojnë rezultate më të mira për angazhimin amerikan. Cooperating with Europeans, the US can save. Në bashkëpunim me evropianët, SBA mund të shpëtojë sovranitetin dhe integritetin territorial të Kosovës dhe Bosnjës dhe të ndihmojë Serbinë të shpëtojë nga trashëgimia e saj e autokracisë dhe luftës. Presidenti Biden duhet mbështesë ata që janë të përgatitur ta bëjnë Evropën të plotë dhe të lirë dhe të kundërvihet atyre që bllokojnë progresin. Seanca ishte e fundit që kongresmeni Engel mban lidhur me Ballkanin, para se të largohet nga Kongresi dhe të pasohet në drejtimin e komisionit nga Gregory Mix. It's better because you are my great friend and you have done a tremendous. Në fund fjalës së tij, zoti Engel bëri thirrje që të përfundohet puna që u fillua kur ai hyri për herë të parë në Kongres. Let's stand with the people of this region. Le të qëndrojmë me njerëzit e këtij rajoni dhe le të udhëheqim komunitetin ndërkombëtar dhe të përfundojmë misionin për të futur çdo vend të Ballkanit në zemër të Evropës, tha ai. Për Zërin e Amerikës, Keita Kostreci, Washington.